Scan Intel ka analizuar lejtë ndërtimit ndër vite në mbi 2 dekada për të kuptuar e curin e tyre. Vitet kur janë dhenë më shumë leje, ato kur janë dhenë më pak e të tjerë. Shifrat zyrtare njësin që prej vitit 1995 dhe janë publike nga Institutit Statistikave. Si këtyre të dhenave rezulton se që prej vitit 1995 deri në të e tre të këti viti, janë dhenë bi 28.000 lejë ndërtimin vendin tonë për një si totale për rreth 26 milion metra shkatror, për cilat janë vitet kur janë dhenë më shumë lejë ndërtimi. Nga analiza e shifrave rezulton viti 1996 me 6835 lejë ndërtimi të dhena, ndjekur nga viti 1995 me 4605 leje, më pas vjojnë vitet 2003, 2000 dhe 2005, mesatarja vjetore e lejeve të ndërtimit të dhëna për ndërtesa i gjatë këtyre dy dekadave i gjusëm, fiksohet pra në 1780, viti 2014, 2015 dhe 2012, ndërko janë ato me më pak lejë ndërtimit dhëna në 300. Në rrasë se analizën do të bënim si pas si përfaqeve, atëherë shojmë se në vend të parë që ndronë viti 2010 me plët 3.4 milion metra këtëror lejë ndërtimit dhëna, ndjekur nga viti 2008 me 2.88 milion metra këtëror, viti 2003, 2005 dhe 2011 me nga 2.7 milion metra këtëror, tre vitet me më pak si përfaqe lejë ndërtimit dhëna ndërko janë 1997, 2016 2010 dhe 2015 me me pak 500 se 500.000, se cila mesatarja ndërko flet për rreth 1.5 milion metra katror leje ndërtimit edhe në gjdo vit, që prej vitit e largët 1995 në vendin ton, sa viti 2021, si viti fundit me të dhënat plota flet për rreth 2.3 milion metra katror leje ndërtimi të dhëna në të gjithë Republikën. Kjo shifër përkthehet në 6347 metra katror ndërtime në, në ditë, 264 metra në orë dhe 4.4 metra katror ndërtime në minutë. Në, minut. në rast se do të referoheshim mesataris historike ndërkohë për rreth 1.5 milion metra katror leje ndërtimi në vit Shifrat flasin për 4224 metra katror në dërtime në dit, 176 në orë dhe rreth 2.9 në minutë. Në total, këto shifra të regojnë se të regojnë ndërtimit në vendin tonë dër vite e ka pasur luhatit të ndjeshme dhe se ka qenë mjaftim formal, si pas agjensisë kadastrës leje të legalizimit që për vitit 2006 dhe dheri mësot, fiksohen pran rreth 212.000, pra ndërko që një pjesë e konsideruashme ndërtimeve pa leje ende nuk janë legalizuar dhe nuk përfshien në këtotal tal për 212.000 legalizimesh, sërish këto dhe fundit janë rreth 4 herë më të lartë kartas e lejtë ndërtimit të dhëna për ndërtesa i gjatë dy dekadave e gjusëm.